Bërja Moxha e ndryshe mund të athërisni si njeri u i gurit. Për 25 vitesh, a i koleksionon gurë. Inxhinieri minierave është dashuruar pas nën tokës. A i thotë se çdo mëngjes bashkëshortja në çantë i vendoste bukën, por kur kthehi, ishte gjithnjë e mbushur me gurë. Çdo gurë ka specifikat e vetë. Ka një përbërje kimike të ndryshme nga njëri tjetri, si mas zonave. Kjo përbërje kimike shpreh edhe rëndësinë industriale të këtyre pjesëve natyrore që ne u themi gurë. E gjithë shtëpia e Bariamit është rrethuar me gurë të peshave të ndryshme, ku për t'i sjell ata nuk është dashur shumë mund. Pasi adresën e shtëpisë gurit ja ka treguar pasioni. E më me vlerë, më interesant është zona e Trepçes në Kosovë. Ka pasuri edhe të bukura, edhe të ralla, edhe me peshë të rëndë ekonomike. Kush është një gur në zonën e Trepçes? Nga zona e Trepçes kemi një kristalin këtu, kemi një tjetër, kemi ato me kristalet e çmuara. Mineralin bazë kanë plumb, zingun, kanë arin, argentin, kanë një 18 lloj komponentesh minerale për cilat luftohet, pasurohen edhe tregtohen. Në koleksionin e Bariamit gjenden edhe fosile të gjallësave të ndryshme të detit, që sipas tij tregojnë se sa e vjetër është toka. Ka formën një peshku të detit. Këto janë gjallësa 70 ose 100 milion vjet përpara gjallësa, tash janë fosile. Janë ngurtësuar nga vërshimet e dhumbrave nga malet, kështu shpjegon historia gjeologjisë, në det, në jetën e tyre të lirë dhe janë fosilizuar. Dëshira më e madhe e njeriu të gurit është që një ditë të hapë ekspozitë dhe të flasë për vlerën e tyre industriale dhe historike. Shof një anë sikur futa një shpellë, gjeta diçka të bukur shumë, ose në një çarje, ose në një shëtitje, gjeta diçka interesante. Del gjumi aty s'ka gjë.